10 gëzhoja gjetën hetuesit brenda dhe jashtë makinës së ish policit Sokol Çelaj, që u vra mesnatën e shkuar 50 metra larg shtëpisë së tij në rreth të Malësisë së Madhe. Në trup 59 vjeçari, një ish i dënuar për vrasje aksidentale të kolegut në vitin 1989 kishte marrë 4 plumba, një prej tyre në zemër. Ekspertët akoma nuk e besojnë se si shpëtoi bashkëshortja e tij bardha, e cila ishte ulur në sedilin e parë të forestradës me targa angleze. Ndenjësia ishte shpuar me 2 plumba. Gruaja u tha policëve pas ngjarjes se ishte ulur poshtë në makinë sapo i shoqi bërtiti, kur pas atentatorët u kishin prerë rrugën. Vrasësi i ka ruajtur. Ai ka qenë në dieni që në makinë Çela i ndodhej me gruan, ndaj ka qelluar me breshëri për të mos lënë dëshmitar pas. Tregon për Raport TV një ekspert i kyçjes së vendit të ngjarjes. Nga ana tjetër, grupi hetimor ka siguruar dëshmi të banorëve për një burr të panjohur, i cili ka lvizur gjatë ditëve të fundit në fshatin e Reçit. Në rrugën kryesore ai ka pyetur se si dilet në më shkurt në pylin e gështenjave, i cili ndodhet 2 orë larg nga qendra. Dëshmitari u tha njerëzve të policisë ai mbante një çantë shpine dhe kapele. Mund të ketë qenë vrasës i paguar që ka qarkulluar në fshat për të njohur mirë zonën, thot zyrtari i policisë. Shumë persona janë shoqëruar nga momenti i parë pas ngjarjes, por duket se dëshmitë e tyre nuk kanë afruar të dhëna të qarta. Sot familjarët e të afërm në Reç bën nderimet e fundit për Sokol Çelën, i cili u vra disa minuta pasi u përshëndet me kushërinjt që organizuan një fest të posaçme për të, me që do të largohej për në Angli, atje ku jeton dhe punonte prej shumë vitesh.